Tematika 2. Territorit shqiptare në mesjet. Tema e parë, mesjeta e hershme arbërore, vazhdimësia etnokulturore në shekujt 5-10. Trojët i lire gjatë shekujve 4-6, dyndjet barbare. Në dallim nga grekët, që i cilësonin barbarët popujt që nuk flisnin greqisht, barbarët e shekullit 4 dhe në vazhdim përfaqësojnë popujt të ndryshëm që filluan të dynden në Evropë nga viti 375 të erës sonë. Të parët ishin hunët, të cilët i shtyn popujt e tjerë barbar, si gotët, visigotët, frankët e të tjerë, të vendosur më parë në territoret e Evropës qendrore dhe lindore, që të dynden drejt Italisë dhe gadishullit ballkanik. Dyndjet barbare, që përshkojnë gjithë Evropën dhe Afrikën e Veriut, prekën edhe Trojët i lire, që në fund të shekullit 4, duke shkaktuar rrënime të ndjeshme. Perandoria romake, duke qenë në presionin e barbarëve në kufirin gjerman, nuk mund të siguronte më mbrojtjen e provincave romake në Ballkan. Prandaj, në vitin 383, barbarët gotë arritën deri në Apolloni, duke shkatëruar qytetin, ndërsa në vitet 383-392, visigotët dynden në Bilis, duke shkatëruar dhe plaçkitur qytetin. Një val tjetër shkatrimi pësoi Bylisi gjatë viteve 547-551, pas të cilit u ndërtua dhe një muriri mbrojtës. Megjithatë, duke qenë kalimtare me synim grabitjen, pasojat e tyre ishin të përkohshme. Trojet shqiptare gjatë shekujve 6-9 dyndjet slave. Pas ndarjes së perandorisë romake në vitin 395, në dy pjesë, ajo e lindjes dhe e perëndimit, Trojet i lire ishin në administrimin e perandorisë romake të lindjes, e njohur edhe si perandoria bizantine, nga emri i kryeqytetit të saj, Bizantit, që më pas mori emrin Konstantinopoj për nder të perandorit Konstantin i Madh. Ky status i ri nuk solli ndonjë ndryshim të madh, pasi edhe perandoria e re u përball me dyndjet barbare dhe slave. Pas dyndjeve barbare, që në Ballkan kishin karakter kalimtar, duke filluar nga viti 548, janë popujt slav që fillojnë të dynden në Evropë, duke arritur deri në brigjet e detit Adriatik. Në dallim nga barbarët, slavët u dyndën për të gjetur Troje për të banuar në to. Dyndjet slave krijuan një realitet të ri në gadishullin ballkanik. Duke filluar nga shekulli 6 deri në shekullin 9, popujt të ndryshëm slav u vendosën kryesisht në rajonet veriore dhe lindore të gadishullit, duke prekur kështu Trojet i lire të këtyre rajoneve. Trojet i lire në pjesën tjetër të Ballkanit prekën më pak nga dyndjet slave. Lidhur me dyndjet e slavëve në gadishullin e Ballkanit, ka dëshmi të shkruara, të cilat bëjnë fjalë për pushtimin slav të Greqisë, Thesalisë, Epirit, por nuk bëjnë fjalë për pushtim të Trojeve i lire, por jashto këtu inkursione të veçuara. Vazhdimësia nga ilirët tek arbrit. Pavarësisht dyndjeve barbare dhe slave dhe pasojave të tyre, të dhënat historike dhe arkeologjike dëshmojnë vazhdimësinë e jetës pa ndërprerë në trojet shqiptare edhe pas këtyre dyndjeve. Të dhëna për mënyrën e jetesës dëshmojnë se slavët e vendosur në Ballkan u ndikuan jo pak nga kultura ilire. Kjo provon se popullsia ilire jo vetëm që i bëri ballë dyndjeve, por dhe vazhdoi të jetonte në trojet e veta pa ndërprerje. Dyndjet barbare dhe ato slave patë ndikim edhe në strukturën urbane të viseve ilire. Fakt është se një pjesë e qyteteve pushuan së jetuari, ndërsa të tjerë u zvogluan. Një pjesë e popullsisë qytetare i brakdisi qytetet dhe u strehuar në fshatra për të shpëtuar dhunës së barbarëve dhe slavëve. Në këto kushte, fshati mori një rol të rëndësishëm dhe njëkohësisht shërbeu si mbrojtës jo vetëm për banorët e ardhur me qytetet, por dhe si partës dhe mbrojtës i traditave dhe kulturës. Ky rol i ri që u dha fshatit, duke filluar nga shekulli 6, do të ndikojë në lindjen e marrëdhënieve feudale. Banorët e trevave ilire vazhdojnë të quhen ilirë deri në shekullin e 6. Një dokument i vitit 584 që bën fjalë për luftën e Bizantit kundër avarëve është dokumenti i fundit ku përmenden ilirët. Kalimi i emrit nga ilir në arbër ndodh në shekullin e 11, kur kronistët bizantin përdorin emrat Albanoi, Arbanitoi. Por zanafillin emri arbër e ka që në shekullin e 2. Gjeografi Ptoleme i
kësaj kohe përmend praninë e një fisi i lirë me këtë emër në afërsi të Krujës. Më pas, emri Arbër mori kuptimin më të gjerë, duke përfshirë territoret më të gjëra të banuara nga ilirët. Përveç të dhënave historike, edhe zbulimeve arkeologjike si ato në Koman, të cilat dëshmojnë vazhdimsinë nga ilirët tek arbrit, kultura e arbërve dëshmohet si vazhduese e asaj ilire në kushte të reja dhe me ndikimet e trashëguara greke, latine dhe më vonë bizantine dhe slave. Krahas vazhdimësisë së një numri vendbanimesh që ruajtën emrat e hershëm, si Ulqini, Shkodra, Durrësi, Ballëshi, për shembull nga Bylis Ballis, Lezhë, Amantia e të tjerë, lindën qendra të reja qytetare si Aulona, Pogradeci, Perati, Kanina, Kruja, Danja, Sarda, Ulqini, Tivari, Prizreni e të tjerë. Dëshmi e vazhdimësisë iliro shqiptare janë bazilikat paleo-kristiane të shumta, të cilat u bën në disa raste dhe bërthama të qyteteve të reja. Disa qytete ishin qendra peshkopale si Skodra, Lisus, Dyrahus, Kampini, Apollonia, Bylisi, Amantia, Buthroti, Foinike, Onhezmi, Adrianopolis e të tjerë. Përhapja e krishterimit që në shekullin 4-5 në trevat ilire shërbeu si një element i rëndësishëm në vazhdimsinë e jetës shpirtërore nga ilirët tek arbrit. Inventarët e varreve të datuara në periudhën e shekujve 5-11 sjellin dëshmi për vijimsinë iliro-arbërore. Në këto varre janë gjetur objekte të shumta arkeologjike si armë, vegla, stoli e të tjerë prej ari, argjendi dhe hekuri, të cilat kanë elemente ilire, ndikime romake dhe ndikime bizantine, të cilat dëshmojnë për vazhdimsi jetese të popullsisë që i përdorte këto varre. Edhe riti i lirë i thyrjes së enëve prej balte gjatë ceremonive vortore është dëshmuar edhe në varret e kësaj kohe. Varret e kësaj periudhe janë zbuluar në pjesë të ndryshme të vendit tonë, si në Koman, që i ka dhënë edhe emrin kulturës së Komanit, në Krujë, në Lezhë, në Shrudha, tumat e ripërdorura në Prodan dhe Rehov të Kolonjës, në Piskov dhe Rapsk të Përmetit, në Dukat të Vlorës dhe Patos. Ripërdorimi i tumave në këtë periudhë, si një traditë e hershme ilire, është një tjetër dëshmi e vazhdimësisë iliro-arbërore. Sigurisht, elementi i rëndësishëm i kësaj vazhdimësie është gjuha e folur. Pavarësisht ndikimeve të gjuhës greke, fillimisht dhe asaj latine më pas, kryesisht si gjuhë zyrtare dhe më e përdorur në qytetet, banorët ilirë të fshatrave që përdornin dhe shumicën e popullsisë, vijonin të përdornin gjuhën ilire të folur dhe më pas atë arbërore me transformimet e njohura sipas logjikës linguistike. Në mungesë të dhënave të shkruara, ekzistojnë një sër të dhënash të tjera si vijimësia e banimit në të njëjtin territor, vazhdimësia e jetës në një sër qytetesh, vijimësia e fesë kristiane, vijimësia e gjuhës së folur, vijimësia e kulturës materiale nëpërmjet enëve, armëve, stolive, veglave të tjerë, ripërdorimi i tumave dhe rutja e riteve të varrimit. Pra të gjitha këto dëshmi janë të mjaftueshme për të provuar vazhdimsinë iliro-arbërore.